Zëdhënë se a e kompanisë hidrogjoni jugorë në prizën veri e Krasniqe Ibrahimi njofton se kompania rajonale e ujësjecit hidrogjoni jugorë në prizën njofton konsumatorët se përshkak të paracitjes e defektit në gypin transportusë 300 mm në lagjen kuril të prizën si dhe përshkak të punimeve që do të zhvillohen për sanimin e këti defekti do të ketë ndërprerit e funizimit me ujtë pjesë gjatë ditës e sotme e mërkur 13 shtator 2017 dhe atë në këto lagje, në lagjen Bashdarhan, në lagjen Dardani, në lagjen Dykurriku, në lagjen Kuril dhe në rrugët e Janinës si dhe tek Këfori. Ekipet janë duke punuar dhe me rastin e sanimit të defektit do të rikthehet funizimi i rregullt me ujë bën 10 orë zëdhënësia Krasniqi.